Ledjana nuk përmbahet, shpërthen kundër Mevlanit dhe hedh akuza. Mevlani e cilsoi këtë veprim të Ledjanës si një justifikim për të ndarë prej tij dhe me bindje të plotë u shpreh se ata të dy nuk do të jenë më bashkë nga sot e tutje. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mirë, pas këtyre fjalëve nuk mungoi as reagimi Ledjanës, kjo e fundit të shprehur e revoltuar përmes një postimi në Instagram. Ajo thotë se nuk e kanë ftuar për t'u sqaruar në program dhe madje thotë se pas këngës që Mevlani shkroi për të, fshihet një vërtet tjetër. Nuk ngrihet asnjëherë imazhi duke ulur imazhin e tjetrit, aq më pak duke u viktimizuar. Kjo është drejtësia juaj që flisni në emision për mua dhe unë që duhet të isha prezent për të sqaruar gjërat nuk më ftoi njëri. E nëse unë pas kam shkuar për fam dhe jam shtirur, pyes veten, po të tjerët për çfarë? Për klikime këngësh? Me cilin shpirt e shkruajte këngën time? Se e vërteta është ndryshe, shkruan Ledjana.